Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Allahun e falenderojmë, salavatet, selamet pejgamberit alayhi salatu wassalam e dërgojmë. Vëllezër motra, asalamu alaikum, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin gjithmonë me ju. Një prej pikave që besimtari duhet ta ketë në vetë zhvillim është edhe të ruhet nga dy gabimet të cilat mund t'i bëj karshi njerëzve, gabime këto të cilat i kushtojnë atij pastaj me një çfarë robërie në thojza po them të përjetshme karshi atyre me të cilët i hap këto dy biseda. Pra, duhet të ketë kujdes njeriu që të mos i qel disa biseda me njerëzit kushdo qofshin ata, dhe njerëzit më të afërm, edhe njerëzit më të dashur, edhe njerëzit më besnik të tij, duhet të ruhet mos i hap këto dy pika, se përndryshe robrohet karshi tyre. Pika e parë që duhet ketë kujdes është të mos ja tregoj disa sekrete askujt. Jo se besimtari bën me pas ndonjë haram, ndonjë sekret ku e di çka. Mirë po, pa marrë parasysh disa sekrete të cilat ndoshta nuk duhet mi dit as shoku më i afërt, as miku më i dashur, as bashortja e tij, duhet të ruhet që të mos i përhap këto sekrete, se përndryshe këto mund t'i kushtojnë. Prandaj ruju disa gjëra të cilat nuk janë mirë me i ditë të tjerët, të mos u atregosh. Pa marrë parasysh që kanë qenë në kohën e ignorancës, kur ke qenë gjahila pale çka do qofshin ato sekrete, dhe më thonë, nuk është detyrimisht me qenë gjithmonë sekretet këqija. Mund ato të jenë edhe sekretet mira, por se jo çdo send i tregohet sa dje bon shok me dikan, mirë po ka mundësi që nesër ai kthehet kundër teje dhe ti keq përdor ato sekrete ose i përdor kundër teje. Prandaj me urrit. Për shembull, ka rast kur njeriu ka ndodhur që ka qenë në kohën e ignorancës edhe ka shku kur ka kryer shkollën fillore për me pranu në shkollë mesme, ka shku në kohën e gjahiljetit, në kohën e hershme, ka bën diploma ta marr shembull fals, ku kemi pas raste me ndëgju raste të tilla për mu pranu në shkollë mesme ose në fakultet ku e di çka. Pastaj mas një kohë u shoqëru mas 15-20 viteve, 30 viteve u shoqëru me dikan prej shokëve vet edhe ka shku edhe i ka tregu për këtë gjë. Edhe kjo ka ndiku negativisht, sepse atje është edhe ka përhap sekretin e tij edhe është turpru para njerëzve, po ashtu e ka rreziku veten që edhe me hyrë në procedura gjyqësore. Domethënë thjesht e mora në shembull, ose dikush tjetër ka ecë me një vajzë ku e di çka në kohën e gjahiljetit, pastaj është pendu, nuk ka mujt me u martu as me u feju me ta, nuk ka bën asgjë ku e di çka, mirë po mas 15-20 viteve martesë është edhe ka tregu bashortës tij edhe ka ardhur deri tek shkurorzimi ose deri tek krimi i urrëties mes gruas edhe burrit, masi kanë bërë një kohë të gjatë martesore. Pra vetëm i mora shembuj nga imagjinata ime këto, jo se i kam dëgju diku në mënyrë konkrete, por se i rregullova kështu po them për me afru sa ma shumë shembullin. Prandaj duhet me pas kujdes se disa sekrete thash nuk dihet njeriu në jetën e vet çka ka pas, në çka ka kalu, në çfarë procedura të gjahiljetit, të vështirësive, të harameve, të keq kuptimeve tjera, prandaj me urujt mos me i përhap ato. E para, domethënë me i rujt disa sekrete që vetëm për vete, qoftë edhe njeriu më i afërt i yti, se ka mundësi të bish prej kurbani atyne sekreteve që i përhap. E dyta, ti mos ja tregosh dobësitë e tua askujt, as bashortës, as mikut, as djalit, as vajzës, askujt, secili njeri ka ndonjë pikë të dobët, dikush e ka 1, dikush e ka 2, dikush 3 pika të dobta, duhet me pas kujdes që mos me ja tregu askujt ato pika të dobta. Sepse njerëzit ka mundësi që ti keq përdorin ato ose të prekin atëherë kur je më në rrezik ti, kur je më i nevojshëm për mbrojtje, njerëzit ti din pikat e dobta dhe i keq përdorin ato ose i përdorin për interesat të tyre. Prandaj këshilloj që edhe këto me i rujt, pra pikat e dobta, nëse dikush ndodh që e ka pikë dopt, shembull evladin e vet, djalin ose çikën, edhe njerëzve ju tregon se kjo është pika jeme e dobët, edhe ata pastaj e shpërdorin e shfrytëzojnë djalin ose çikën e tij për ta thyr, për ta dobësu këtë person. Prandaj edhe duhet me pas kujdes në
mos tregimin e pikave të dobta. Secili njeri Allahu xhaleshanu nuk e ka falur të përsosur. Secili kemi ato pikat tona të dobta, dikush mund me pas një, dikush dy, dikush ma tepër, dikush ma pak. E rëndësishme është që nuk ka nevojë njeriu me u tregu edhe me u dorëzu, sepse thash njerëzit mund t'i keq përdorë. Përderisa ti i ruan brenda mendjes tënde, brenda vetes tënde, dije se ti je i Zoti i atyre pikave të dobta dhe i menaxhon. Në momentin që i nxjerr prej gojës tënde, mos mendo se të tjerët kanë me i rujt ato pika, domethënë pa i përhap ato sekrete dhe pikat tua të dobta. Prandaj përderisa ti nuk ke mujt me mbajt sekretin tënd, ti nuk ke mujt me u përmbajt e mos mi tregu pikat të dobta, mos mendo se edhe të tjerët i majnë edhe i ruajnë ato. Kjo ishte një këshill vetë disuese të dashur vëllezër dhe motra, që nëse duam vetë zhvillim, pra të kemi kujdes se përmes këtyre dy vrejtjeve që na mujmë ja bën sherrin vetes, të tjerët na robërojnë me një farforme ose na mundin atër kur kemi nevojë mas shumti për me pas fitore. Pra po e përsëris edhe njerë, e para ruajtja e sekreteve, edhe e dyta mos tregimi i pikave të dobta të cilat mund t'i ketë një njeri. E tham vetëm Allahu është i patmeta, të gjithë njerëzit e kanë nga një pikë të dobët, dikush ma shumë e dikush ma pak. Zoti ju nderoft edhe ju ruajt, inshallah taala bëhemi shembulltyr pozitive për të gjithë njerëzit, edhe të tjerët marrim mësim prej neve. Deri në takimin tjetër, ju lënë mëshirën e Allahut azza wa jall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.